Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregohet nga Ebu Hurejra radiallahu an, që pejgamberi Allahut e grumbulloi zekatin, zekatul sadakatul fitr, dhe e la roje të zekatul sadakatul fitrit, e la Ebu Hurejra, dhe ven shejtani të grabit duke e para lajmru pejgamberi Allahut Ebu Hurejra dhe i tha, ja Ebu Hurejra, dhe do të vene dikush, do të lipe, korkoje, mos i jep. Mirë po ki u paracit se shumë ashtë i varfër dhe shumë nevojtar. Dhe e pakaploj Ebu Hurejrën mëshira dhe i dha diçka pe i sadakatul fitr. Dhe pejgamberi Allahut e pyet në mëngjes dhe i tha ja Ebu Hurejra. Çka u bo, erë dikush për om, tha po ja Rasulullah. Erë njoni nevojtar që i kishte pangeron të uritur fëmit e ti. Dhe i dha diçka. Ta do të vene prapë mos i jep. Prap e mashtroj Ebu Hurejrën për çka këse shejtoni i mallkuar është ai i cili përbetohet në Allahun Azza wa Jalla dhe rrejsh. Dhe tretën herë e kapi Ebu Hurejra, e shtrëngoi fort dhe tha: "Sonte të tretën natë nuk të lshloj derisa të prezentosh për pejgamberin e Allahut." Si të prezentoj shejtoni para pejgamberit të Allahut? Si të prezentoj pejgamberi para pejgamberit të Allahut? Tham shlotha do të mësoj diçka. Pra ja gjet pikën të cilën Ebu Hurejra si e prek. Ebu Hurejra për dituri i jep të çdo sen. Ebu Hurejra për shkak diturisë e jep të çdo sen. Pra te Ebu Hurejra del të tregë dhe i thoi ke tregtarëve. Ju a lan biznes, a lan tezgët e juaja, a la i keni të hapur tregët e juaja. Ndërsa në xhamin e pejgamberit Allahut, trashëgimi i pejgamberit Allahut shpërndahet. E ngrafuan tregtar drejt xhamin e pejgamberit Allahut, gjetën asgjë përveç se i gjetën një dia tre duke mësuar Kur'an. Të qertë që e përmendshi Allahun dhe qertë që e mësojshin hadithin e pejgamberit Allahut. Dhe i tha një Ebu Hurejra, atakon një njeriu si ti, me mashtru, me i mashtru biznesmena tregtar të më të mëdhej, në kohën e tregtis dhe në kohën e biznesit, tha pse çka ju mashtrova? Tha po çku mbajtëm në xhamin e pejgamberit Allahut, nuk gjetëm as dukat, as argjend, as biznes, e as tregti. Tha çka det? Ta gjithëm do mësëshin Koran, do mësëshin Hadith, do mësëshin fe. Tha këtë e kalon pejgamberi Allahut, unë i thash trashëgimin e pejgamberit Allahut. Tha kush e merë këta, aja është në fakli. Para do leo të ndërshmë. Ebu Hurejra e dënë të diturin që thënë të Ebu Hurejra. Kër e kritikosh një Ebu Hurejra, ti vetëm tri vetë ki jetu me pejgamberin Allahut. Pika ti po di ma shumë se na. Pika po flet ti ma shumë se na. Qërtoni Ebu Hurejra. Ebu Hurejra ja këthën të atinu edhe thënë të, për çka unë po di ma shumë se unë e patalon garimin në dunjo, si që garojsh një ju në kone për nga merit Allah. Mi e po unë e mdjekësh në për nga merit në Allah në gjdo skaj dhe në gjdo cep, edhe pse barkin e kisha të uritu. E Borejra dhe s'kish ka me shtim barkin e vetës, dashuria e dituris e boni e Borejra në që ta pason për nga merit në Allah, ndërsa sot ju vinim, kritikonim dhe në thonim, pikaja e Ebu Hurejra ti pe din ket e na se kena ndëgju. Nga se Ebu Hurejra nëse ku e preokopoj ata dunjoja, Ebu Hurejra nuk e preokopoj atë biznesi, Ebu Hurejra nuk e preokopoj familja, Ebu Hurejra u vequ ta mëson dinin Allahut Azza wa Jall. Për këtë arsye e din të shejtani se ma e dashër të Ebu Hurejra në ketë dunjo është dituria. Para të shfrytëzoi rastin një ditë që thot pejgamberit Allahut që të bëjë dua që Ebu Hurejra çka të ndëgjojë mos ta harrojë. Dhe pejgamberi Allahut tha, pejgamberi Allahut tha shtri e xhibën. E shtrini jelekun apo xhibën e tij që e pa ta mledhë tash. Tha Ebu Hurejra prej asaj dite që pejgamberi Allahut më ka thonë, shtri e xhibën apo këmishën tonë e kam mledh çka kam ndëgjuar më kor s'kam harru. Çka kam dëgju më korë, s'kam haru. Deri sa nga pejgamberi Allahut me ditori kam mushën dien apo dithesar. Ka thonë se qështë kam mushë Ebu Hurejra dithesar me letra kurse a i s'ka shkru. Si ka mundësi Ebu Hurejra ti mushë dien apo dithas me ditori kurse a i nuk ka shkru. Pra nën kupton se Ebu Hurejra thot, ajo që vijon do të kuptosh thanj, vetëm njonin thesë, vetëm njënën en, ja kam qelë grikën dhe kam shpërnda, si kur që
ta kisha hap thesin e dit, do të ma kishi këput kokë. Pse? Se Burejre ka dit, ka thonë disa sprova që kanë mendod në metin e pejgamberit Allah. Njërën për ata e Burejre ka shkon të thonë të ozot, na ruaj nga sprova e vitit 60. Ozot, na ruaj nga mendjeleti i vitit 60. Dhe vitin 60 ishte Jezidi që ndodhen ato ndodhit sprova, dhe thuat se Ebu Hurejra si kur të kishtë tregu për këtë çështje, do të kritikoshin sahabët shok të pej nga merit Allahut, dhe do të akuzonin se Ebu Hurejra të nëton të mjel fitnen mesin e umetit pej nga merit Allahut. Dhe se Ebu Hurejra këtë apat e ndëgju. Dhe thënë të ozot në ruaj nga sprovat e vitit 60. Për këtë asie o dhe të ndërshëm, Shejtani i tha ja Ebu Hurejra, tha ku të shkojsh mash bash me flet, tha mos e le pa e lexu këtë kaptin këtë ajet. Ai që e lexon këtë ajet kur bere me flet, tha nuk ka mundësi që të takohet me ne. Mbrohet nga sprovat e shejtanit të natën. Ajetul Kursi. Allahu la ilahe illa huwa al-hayyul qayyum. Për këtë arsye shumë dietar mendojnë në këtë hadithin e pejgamberit të Allahut, ku ka thonë pejgamberi Allahu se Allahu azza wa jalla ka një emën të madh që nuk i lutet një njeri me këtë emën Allahut, vetëm Allahu ja pranon lutjen atij. Cili është emri Allahut? Ka mendime ndryshme. Dhe ne kur kemi folur të emrin i madh, i kemi dhënë përparësi. Dhe kemi thonë se argumentet më të fuqish se emni madhi Allah është aje emën që përmendet në tri suret të më dha në Kur'an dhe nuk përsëritet dhe vetën këto tri suret. Suratul Bakara, suratul Ali Imran dhe suratul Taha. Emni El Hayy El Qayyum. El Hayyul Qayyum. Pra Allahu la ilahe illa huwa al-hayyul qayyum. Në suratul Bakara, ajeti më i madh i suratul Bakara, ajetul Kursi. Që i thojnë ajetul Kursi. Pra ajeti që e përshkon kursin Allahut azza wa jall, që e fillon Allahu la ilahe illa huwa al-hayyul qayyum. Mbi këqirsi është i gjallë. Mbikëqirësi i gjallë. Pra mbikëqirësi nëse i lutet mbikëqirësi tënë. Dhe ati që është i gjallë, si mos përgjigjet ai që është i gjallë dhe ai që është mbikëqirës në çdo moment dhe në çdo sekundë. Për këtë arsye edhe të ndërsh strehimore besimtarit është të strehohet nën këto emna. Për ata jam sojtë ajetul Kursi. Tha nuk e lexon një njeri para se mërë me fletë, vetëm Allahu do të mbëroje nga shejtoni. Dhe ishtë lënë e Burejra, s'kën të pejgamberi Allahut. Pejgamberi Allahut, thaja e Burejra, qka boni ajt domaqini prom që erë? Thaja Rasulullah, kështu mdodhi, sa sadaka ke wawa ke dhub. Të vërtetën e ka thonë edhe pse aja është gënjështarë.